Kapendarës tohen tre shtetas të cilët në bashkëpunim mes tyre dhe në mënyrë të përsëritur kanë kontrabanduar ilegalisht kuaj përmes kufirit të gjelbër. Kjo është bërë mundur falë operacionit policor të koduar Todorica, në kuadër të cilit u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë i shtetasve Ilir Meka, 46 vjeç, Anis Meka, 23 vjeç, të dy ate birë dhe banues në fshatin Rakickë të Devollit, si dhe shtetasi tjetër 32 vjeçar Elton Bylukbashi, banues në fshatin Zvezë. Arrestimi tyre u bë pasi këta shtetas në vendin e quajtur Lugina e Todoricës në Pustec kanë kontrabanduar ilegalisht 10 kafsh pune kuaj, të cilët janë gjetur dhe sekuestruar nga shërbimet e policisë kufitare disa ditë më parë. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor të Korçës për veprën penale kontrabanda me mallra të tjera, e parashikuar nga neni 174 fraksion 2 i Kodit Penal.